Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar kandidatët për kryetar bashkije në Vorë, Kruj dhe Shijak, respektivisht Fikiri Ismailin, Hamdi Pashën dhe Redi Saracin, duke i kujtuar mazhorancës premtimet me të cilat erdhën në pushtet në vitin 2013 e që deri më sot nuk janë mbajtur asnjë. Përkundrazi, erdhën si fatkeqësi për çdo qytetar. Premtuan 300.000 vende të reja pune. Premtuan uljen e çmimit të energjisë. Premtuan se 97% e shqiptarve do të paguanin më pak taksa. Premtuan se fermerët do të paguanin çmimin e reduktuar të naftës dhe do të përfitonin subvencione për punën e tyre të lodhshme. Premtuan shëndetësi falas, legalizime falas dhe mos prekjen asnjë objekti edhe sikur Enver Hoxha të ngrihej prej varrit. Praktikisht një nga një premtimet e tyre dhe sot në çdo shtëpi vepra tyre, dora tyre ndihet vetëm si fatkeqësi, si papunësi, si mjerim, apo si burgosje e njerëzve të pafajshëm, të cilëve nuk ju kanë lënë asnjë mundësi për të shlyer detyrimet e tyre. Misioni ynë më i madh, misioni më i madh i zgjedhurve vendor 21 qershorit, është të hapim me votën tuaj rrugdaljet, rrugdaljet e shpresës. Qytetarët në të gjithë Shqipërinë, tha Basha, janë bashkuar rreth ofertës së re të Partisë Demokratike, sepse duan punë dhe dinjitet, duan një të ardhme më të mirë për vete dhe fëmijët e tyre. Vërshimi juaj këtu është padurimi për të hapur së bashku rrugën e re të Shqipërisë dhe shqiptarëve, rrugën e punës, rrugën e dinjitetit, për çdo kryetar. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se vendi ka shkuar në drejtimin e gabuar, e të vetmit që rilinden janë qeveritarët dhe kriminalët. Qytetarët janë zhytur në varfëri dhe mjerim. Janë dyfishuar listat në përdyqane, ekonomia kërcet nën barrën e rënd të kërbaçit të arbitraritetit qeveritar. Premtuan se do të ulnin çmimin e energjisë, por në fakt e rritën atë. Dhe faturat e kripura abuzive të energjisë janë bërë shkak për varfrimin e çdo ekonomie familjare. Çfarë bëri me paratë që morin nga taksat tuaja? Sa kantiere të reja hapi? Sa vende pune hapi? Zero përbes. Kantieret e luksit, palmat, kullat e korrupsionit janë treguesit e fytyrës vërtet kësaj qeverie.